Vetëm 40 mësues janë vaksinuar gjatë 2 ditëve në Korçë, ndërkohë që në total pritet që dozën e AstraZeneca ta marrin 1300 mësues, përfshirë këtu edhe Maliqin dhe Pustecin. Mungesa informacionit që kanë pasur për procesin si dhe vetë emri i vaksinës së përzgjedhur janë disa nga faktorët që kanë ndikuar në ritmet e ulta të vaksinimit, sipas kryetarit të sindikatës së arsimit, Leonard Trebicka. Është një frikë e mësuesve për ta bërë një vaksinë dhe kështu që numri ka qenë shumë i pakët i mësuesve që kanë mbritur këtu për ta bërë atë vaksinë. Pasojat do të shikojmë brenda orëve në vazhdim, sepse kemi informacione që kanë pasur ato pasojat, ndoshta diçka të pakët, por gjithsesi nuk kemi të bindur sa është efektive kjo vaksinë ndaj mësuesve, sepse edhe mësuesit shikojnë dhe janë pjesa intelektuale e këtij vendi dhe kanë parë dhe mediat të cilat kanë thënë që shtetet më dhaj kanë pezulluar vaksinën për momentin. Nuk kam asnjë informacion që do të bëj vaksinën dhe çfarë është kjo vaksinë dhe çfarë pasojë mund të ketë kjo vaksinë. Thjesht më ka ardhur një mesazh në celular ku thuhet që nesër do ta bëj vaksinën dhe vetëm kaq. Por a dinë të tjerët se çfarë kam unë probleme ose si mua mund të jem pjesa më e madhe e mësuesve? Dhe prandaj kjo frikë i ka neglizhuar pak mësuesit. Si për të konfirmuar pasigurinë e mjekëve, disa mësuese që kanë marrë vaksinën nuk janë paraqitur të nesërmen në mësim për shkak të temperaturës që kanë pasur. Kam pasur informacione edhe për Themistokli Germanin, kam pasur informacione edhe për shkolla të tjera të qytetit. Pjesa më e madhe aty mësuesve që kanë bërë kanë probleme, por ndoshta këto janë ato gjëra që i sjell vetë vaksina, por të shohim dhe të bëjmë sepse ne nuk dimë asgjë mbi vaksinën. Shifrat e ulta të vaksinimit kanë qenë edhe në bashkinë e Devollit, ku brenda 2 ditëve janë vaksinuar vetëm 30% e mësuesve.